Edhe futbolli është një shans për çdo fëmijë që fillon edhe i mshon topit. Për çdo fëmijë është shans. Asnjëherë nuk mundesh për asnjë futbollist në futboll me thonë se ki nuk bëhet. Se ka shembulla plot sa të duash në botën e futbollit. Që i kanë përgjigjur parashikimet patjetër. Që domethën kanë filluar me do predikte, jo ki nuk bëhet, jo kjo, po pikërisht ato e kanë kapur. Majat e futbollit kanë mrit të lozin edhe në Real Madrida, edhe në Atletico Madrida, ku e di un edhe në çfarë ekipe, Ajax edhe ashtu. Me radhë. Kështu që domethën futbolli çdo herë në një farforme e kanë kundërshtuar edhe fizikën. Shumë qartë. Unë po kështu po them, edhe fizikun e kundërshton, sepse kanë ndodhur fenomene si edhe Messi. E luan i biri një doktori, po e luan i biri edhe një hamalli, e luan i biri një të papuni, por edhe i biri një afaristi. Absolutisht. Nuk do me thonë që fëmija sporti më demokratik në glob.